Të nderuar fermer, përshëndetje. Gjoni që gonen këtu të hapësire blertë. Edhe brenda muajit janar, dahen ullinjtë për spërkatjen dimërore. Me këtë lloj ilaçi, do një kile për 100 litra ujë. Ky, masi e hedhim në një enë plastike, duhet të rrinë gjysëm ore. Këtu. Se po s'ndenji gjysëm ore, i gjithë do ta hedhi në fillim. Unë e hedh në një gotë 5 kuintalsh. Edhe i hedh 5 litra. Ta ta ta. Masi e përziejmë, e lem gjysëm ore këtu, da hedhim aty, do e përziejmë pak dhe do fillojmë, do bëjmë spërkatje. Në qoftë se do ndjekim këto procese pune, e kemi bërë punën. Në qoftë se nuk do ndjekim këto procese pune dhe nuk i hedhim një litër nga ky lloj për 100 litra ujë, s'kemi bërë asgjë. Më mirë blini një biletë telebingo e prisni ku të bjerë telebingua ose më gjeni në i punë në pastrim gjelbërimi pasaj. Respekte për të gjithë fermerët, ja kalofshi mirë vitin e ri.